ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Diplomati austriak thotë se marrveshja Kurti-Vučić ka validitet ndërkombëtar. Ambasada amerikane shpreh keqardhje që lista serbe do ta bojkotoj shkarkimin e kryetarëve në veri. Agjencia Statistikave thotë se procesi regjistrimit po shkon sipas planifikimit, por ka sfida me komunitetin serb. Moti në vend me diell, temperatura më e lartë 24 gradë Celsius. Përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Vera Pelaj, operator në transmetim Ylli Leci, redaktore Berjan Mustafa. Marveshja e Bruxellit dhe aneksi i Ohrit ka vlerë ndërkombëtare, sepse fjala e dhënë një presidenti apo e një kryeministri është po aq e vlefshme sa edhe në nënshkrimi i tij. Kështu thot në një intervistë ekskluzive për Radio Kosovën diplomati austriak Wolfgang Petrić, ish përfaqësues i Bashkimit Evropian në bisedimet në Rambuje. Fadil Gashi. Marveshja e Rambujes ka një rëndësi të vërtet historike, pasi në Rambuje u bë hapi i pari njohjes ndërkombëtare të Kosovës dhe hapi i pari shkëputjes nga Beogradi, tha për Radio Kosovën diplomati austriak Wolfgang Petrić në një intervistë ekskluzive, teksa shtoi se Rambuje ja hapi Kosovës rrugën drejt Sarmës. I pyetur për marveshjen Kurti-Vučić, Petrić theksoi: "Diese Abkommen Ohrid und Brüssel haben nach wie vor Gültigkeit." Këto marveshje, kjo në Bruxell dhe ajo në Ohër, ashtu si më parë janë të vlefshme dhe unë besoj se Bruxelli do zhvilloj takime të tjera me Beogradin që ta detyrojë të njohë marveshjet dhe zotimet që ka marrë përsipër. Kjo marveshje është tashmë e pranuar, sepse fjala e një presidenti apo një kryeministri është po aq e vlefshme sa edhe nënshkrimi i tij. Përsa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, Petrić thotë se ai nuk duhet të ketë kompetenca që dëmtojnë shtetin. Mendoj se duhet parë faktin se në veri të Kosovës janë komunat me shumicë serbe dhe me ato mendoj duhet bashkëpunuar dhe përkrahur, si për shembull në çështje që lidhen me kulturën, shkollimin, gjuhën, historinë, ruajtjen e traditës e të tjera. Por ne e dim gjithashtu se asociacioni nuk mund të ketë të drejta që dëmtojnë statusin dhe pengojnë zhvillimin e shtetit. Weit gehen, dass so ein Status den Gesamtstaat in seiner Entwicklung behindert. Petrić, duke folur për çështjen e dinarit, thekson se me bisedime dhe dialog duhet të gjendet një zgjidhje kalimtare, ndërsa thon se Vučić nuk është prej atyre që guxon të përsërisë gabimin e Miloševićit për të hyrë në luftë kundër NATO-s. Kosova tani është 100% në agendat e politikave të përbashkëta të sigurisë së BE-s, thekson Petrić, teksa u shpreh optimist se tashmë ekziston një shumicë për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës me 16 prill. Intervistën e plot me diplomatin austriak Wolfgang Petrić mund ta ndiqni në emisionin Radio Focus në orën 15. Presidenti i Francës Emmanuel Macron sonte në Paris do ta pres në takim kryetarin e Serbisë Aleksandar Vučić. Lideri serb e ka cilësuar si takimin më të rëndësishëm. Biseda zhvillohet disa ditë pasi që vetë Vučić urdhëroi qeverinë e shtetit të tij ta bëjë ekipin shtetror që do të punojë kundër antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka thënë se i vjen keq që lista serbe nuk e përkra votimin për shkarkimin e katër kryetarëve të komunave veriore të Kosovës. Në një përgjigje për kohën, ambasada e SBA-s ka deklaruar se i vlerësojnë përpjekjet e bëra nga KQZ-ja për t'i lejuar të gjithë qytetarët e Kosovës të marrin pjesë në këtë proces demokratik. Sot shënohet 25 vjetori i eksodit të shqiptarëve të Kosovës, kur gjatë luftës në vitin 1998-1999, rreth 1 milion shqiptarë u detyruan nga forcat paramilitare serbe të shpërnguleshin në Shqipëri dhe Maqedoni të Veriut e në Maltëzi, ndërsa qindra mira ishin zhvendosur nga shtëpitë e tyre për të gjetur strehim në malet e Kosovës. Me këtë rast në qendrën memoriale Blaca 99 në Han të Elezit do të bëhen homazhe. Lidhja demokratike e Kosovës demanton deklaratat si shton ata të pavërteta të qeverisë së Kosovës se Kosova ka përparuar në indekset ndërkombëtare. Në një komunikat lëshuar të hënën, ky subjekt politik
ka theksuar se shprehen të shqetësuar lidhur me raportin e Bashkimit Evropian, ku Kosova ishte vlerësuar me notën më të ulët, progres i limituar. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Ushtruesi i detyrës së kryeshefit ekzekutiv të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, Avni Kastrati, ka deklaruar se deri më tani janë përfunduar 7.643 intervista sa i përket procesit të regjistrimit të popullsisë. Sipas tij, çdo gjë është duke shkuar sipas planifikimeve, por se sfidë mbetet komuniteti serb në disa pjesë të vendit. Albulena Bytyçi. Regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë ka filluar nga data 5 prill dhe do të zgjasë deri me 17 maj 2024. Për javën e parë të këtij procesi, Agjencia e Statistikave të Kosovës në një konferencë për media ka prezantuar ecurinë e punës në teren për regjistrimin e popullsisë. Ushtruesi i detyrës së drejtorit ekzekutiv të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, Avni Kastrati, ka deklaruar se ka gatishmëri të zbehtë për regjistrim të popullatës serbe në veri të vendit. Aktualisht kemi disa sfida nga komuniteti serb në disa pjesë, po jo në gjithë Kosovën, dhe ne presim që këto ditë edhe ato sfida të i kalon, për ndryshe me kolegë dje ishim në pjesën veriore, unë me disa kolegë, edhe supozuar që ditët vijim edhe ata do të angazhohen në regjistrim. Kastrati ka njoftuar se sistemi po funksionon dhe nuk ka pasur asnjë problem deri më tani dhe sipas tij të gjitha aktivitetet që i kanë pasur janë realizuar sipas planit. Gjatë këtyre ditëve në teren kemi angazhuar regjistrues, mbikëqyrësit edhe një numër shumë të madh të institucioneve tjera mbështetëse dhe procesi është duke shkuar sipas planifikimit që i kemi bërë më herët. Aktualisht kemi 98% të mbikëqyrësve që kemi parapar aktiv janë në teren dhe rreth 90% të regjistruesve aktiv janë në teren. ASK-ja do të dalë me rezultate preliminare pas 3 muajsh, ndërsa regjistrimi i fundit i popullsisë është kryer në vitin 2011. Sipas këtij regjistrimi, Kosova ka mbi 1.7 milion banor. Në shënim të ditës botërore të shëndetit, Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik sot organizuan konferencën me temë Shëndeti im e drejta ime. Me shënim të ditës botërore të shëndetit, raporton Ekonomia Online. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se po punohet që të gjithë pacientët të kenë qasje të barabartë në shërbime shëndetësore e trajtim të dinjitetshëm. Ne të gjithë, pa përjashtim, kemi përgjegjësim për organizim të mirë e përkushtim për të përmbushur synimet tona që lidhen me ruajtjen dhe përparimin e shëndetit përmes hartimit të ligjeve të kohës dhe planeve adekuate, përmirësimit të infrastrukturës shëndetësore, rritjes së burimeve financiare dhe krijimit të lehtësimeve për çështje të barabartë të gjithëve në informim për shërbimet shëndetësore. Higjiena në shkollat e kryeqytetit vazhdon të mbetet në nivel të ulët, sidomos në tualete ku brenda ditës mijëra fëmijë i frekuentojnë ato. Nga Komuna e Prishtinës kanë për të ditur se nga shtatori i këtij viti pritet të rritet numri i stafit dhe pajisjeve higjienike. Ardiana Ajzeri. Shumë prindër janë të shqetësuar me higjienën e ulët e cila po vazhdon të jetë në ambientet e shkollave në kryeqytet. Disa nga ata janë intervistuar nga Radio Kosova të cilët thanë se si pasojë e papastërtisë, fëmijët e tyre mundohen që gjatë qendrimit në shkollë të mos i frekuentojnë tualetet. Më të pankon shumë për banjë. Vajza bilës shkon hiç më banjë. Më të banjet ka pak më shumë nevojë, sidomos me pas më shumë staf. Mungesa e higjienës normal si rrezikon fëmijët me marrë ai virus. Drejtoresha e shkollës Ismail Qemali në Prishtinë Mimoza Krasniqi i tha Radio Kosovës se higjiena në ambient të shkollës nuk është në nivelin e duhur e kjo si pasojë e numrit e vogël të punëtorëve teknik, pasi shkolla aktualisht ka 2880 nxënës. Shkolla i ka gjithsej 41 klasa, 3 kabinete, 2 klasa parashkollore që është e mbi ngarkune me klasa edhe me numër të nxënësve për numrin e punëtorëve që i ka. Edhe për këtë arsye gjendja nuk është në nivelin e kënaqshëm, se arsyeja pse po tham numri i punëtorëve, për shkak se në mes ndrrim është hapësira shumë e vogël, me shumë mi mrimi pastruar dhe mi dezinfektuar si duhet. Në kryetaria e komunës Prishtinës Jehuna Lushaku i tha Radio Kosovës se komuna e ka hapur një tender përmes të cilit pritet të përmirësohet gjendja në shkollat publike. Komuna ka hapë një tender i cili e rritë numrin teknik që meret me pastrimin në shkollave, po saqërisht i kemi delegu në shkollat të cilat ka numër të madhë të anësve, dhe shtetë e kemi rritë edhe numrin e pastrimin
pajisjeve, të cilat do të dërgohen në këto shkolla, domethënë krejt këto janë masa të marra, të cilat do të hyjnë fuqi prej shtatorit. Në lidhje me këtë çështje, Radio Kosova ka provuar të marrë përgjigje edhe nga Ministria e Arsimit, por edhe pas përpjekjeve të shumta nuk ka arritur të marrë përgjigje. Lajme nga bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se Ukraina do ta humb luftën kundër Rusisë nëse Kongresi Amerikan nuk e miraton një paketë të madhe të ndihmës ushtarake, teksa forcat ruse e rrisin prezencën në vijën e frontit. Ushtria ukrainase e ka pranuar se luftimet rreth vijës së frontit janë të vështira, mirëpo forcat janë duke rezistuar. Këshilli i sigurimit do të mblidhet për të shqyrtuar kërkesën e autoritetit palestinez për antarësim shtetror në Kombet e Bashkuara. Bëhet e ditur se këshilli fillimisht do të mbajë konsultime të mbyllura për para një takimi publik ku do të diskutohet aplikimi zyrtar i Palestinës. Parashikimi i motit. Sot parashikohet mot me diell, temperatura më e lartë arrin në 24 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh në programin e parë të Radio Kosovës. Ju faleminderit për vëmendjen.